بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadu Salihin të Imam Neveviut rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kur'ani fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Jemi në hadithin e 161 me radhë, në kapitullin që flet për kujdesin për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë hadith Imam Nevevi rahimullahu taala thot: An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qal: Ihtariqa baytun bil madinati ala ahlihi min al-layl. فلما حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم بشأنهم قال إن هذه النار عدو لكم فإذا نمتم فاطفئوها عنكم متفق عليه. قال إمام نبوي رحمه الله تعالى نرفان أبو موسى الأشعري رضي الله عنه اتلثت Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u dogj një shtëpi në Medinë. Gjatë natës, e kur i treguan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për këtë gjë, tha: "Ky zjarr është armiki juaj. Andaj kur të vini në gjum, fikni atë." Muttafaqun alaihi, hadithin transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihat e tyre. Vazhdon Imam Neveviu rahimullahu ta'ala me nasil hadithe ku në mësojnë për gjërat të rëndësishme që kanë të bëjnë me fen, por edhe me jetën, për me të regu se kjo islam, kjo fe, nuk është fe e gjamiz vetëm, ashtu si që para pëlqenjë një numër i madh i njerëzve ta kufizojnë islamin të tek. Dhe dalin her pas herë njerëzit dhe na thënë: s'keni çka kërkoni jashtë xhamis. Xhamia ti keni, lirinë e adhurimit në to e keni, çka kërkoni më shumë se kjo? Andaj vajza me xhamis ka drejt me shku në shkollë. Muslimani s'ka drejt me kërkuar të drejtat fetare në jetën e tij publike. Administratori s'ka drejt të falet. Ai që është në arsim s'ka drejt ta falë gjumon. Ai që është në jetën publike, në jetën politike, s'ka të drejt të përmend islamin ose të promovon vlerat islamit e kështu me radhë. Normalisht se feja islame është një fe e zbritur nga Allahu subhanahu wa taala për të mirën e njerëzimit dhe e ndihmon njeriu të rregullon jetën e tij edhe në sferën e besimit, në kuptimin e raporteve të tij me Allahun dhul xhelal, edhe në sferën shoqërore, në kuptim të raporteve të tij me shoqërinë, edhe në raportet individuale ose vetanake, në krijimin e raporteve të shëndosha mes tij dhe vetes së tij. Dhe për këtë shkak Islami ndërhyn edhe aty ku është besimi, edhe aty ku janë rregullat e adhurimit,
edhe aty ku janë edukata shoqërore, edhe atje ku është kultura, edhe atje ku ushqimi, edhe atje ku është pushimi, edhe atje ku është udhëtimi, të gjitha lëmit ku ka nevojë me ndërhyj. Nuk jenë të gjitha gjërat, ama i përmend gjërat kryesore që duhet i dish, ato që janë gabim e të rgosh për tyre, dhe atyre që janë obligim e t'i bësh, dhe të tjera t'i len vetë të përcaktosh pozicionin tanë lidhje me to. Edhe vjen kjo hadith, se do të edham këtë shalim si përgjigje pyetjes, çka lidh kjo hadith në mesin e haditheve që flasin për kujdesin që duhet këtë muslimoni për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra dhe kjo është një sunet, që këtë bish në gjumë, angrohesh me zjarë, fike zjarën, mëselen dhejst, pse, se djeget shpia, po jo vetëm e jotja, po edhe këshis, edhe tretit, edhe të katëtit, bo të zulum edhe dami mam. Ande edhe kjo është një regull për regullat që muslimani duhet i këtë parasysh. Kër të bje në gjumë, ta fikë zjarëmin. Si dhe mos kjo vlenë për të kaluarën, kur nuk ka pas koftore, shporeta, por zjarëmi ka qenë në ogjak. Madje asë ogjak s'ka pas. Dhe mundësia që ai zjarëm të dhesë shtëpin, është konë shumë afër logikës. Për dalim për e thonave të sodit, kur do më thonë, janë koftorat, janë shporetat, por si të qofë, për sëri, betet do më thonë të gjithë ulemat, sëjnë që nëse ki zjarëm të dhesë në shtëpi, kur të bish në gjumë, fikja ata. Pse? Se nuk e din të se si ka mundësi me u zhvillue a i zjarë, a rritet, a nuk rritet, a djegë edhe në qka tjetët, ti e në gjumë, nuk e mundësi me kontrolu që në fillim, edhe të bëhet zullum, edhe të bëhet zarar ty, po ndoshta edhe familjes tënde, apo këshive ma gjanë. Allahu Gjelal, muslimon t'i ka dhonë të mira, begati, dhunti, dhe ai si musliman nuk ka të drejt ato të mira që ka thënë Allah t'i na përkon, t'i abuzon me to, t'i shkel, për duhet t'i vadin vlerën, dhe duhet çka t'kujdeset për to, t'i ruan ato. Andaj nëse Allah t'ka dhënë shtëpi, e t'ka dhënë mobilje, e t'ka dhënë orendi shtëpiake, ti mos lejo që të dëmtohen ato. E nëse ti bie në gjumë dhe zjarmi është dhëst dhe nuk është i kufizuar dhe ka mundësi me ndodhë dam dhe nuk është që s'mundesh fleshti edhe pa zjarm, atëherë nale atë dhe mos lejo që do më thonë të dëmtohesh ti, shtëpia jote dhe familia jote. Gjithashtu kjo hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na tregon se do të Islami ndërhyn edhe në aspekte shoqërore, në kuptimin që nuk e lejon njeriu të bën dam vetvetes. Dhe kjo është prej parimeve të mëdha dhe kryesore të shëriatit islam. Nuk lejon që ti të bësh dam vetvetes. Dhe andaj shumë ajete kuranore e ndalojnë njeriu që çka ta hudh vetveten shkatrim. Wala tulku bi aydikum ila tahluka. Dhe ju mos e hudhni vetveten tuaj me duart e juaja në shkatrim. Dhe ky ajet është për argumenteve fetare që njeriu nuk ka drejt me dëmtu vetveten në asnjë formë. Por duhet ta ruan vetveten, kujdeset për shëndetin e tij. Shpirtnor, me iman, po edhe fizik. Edhe fizik. Andaj, për regullat e fetare është që muslimonit kujdeset edhe për shëndetin e ti, edhe për imanin e ti, por edhe për pasurin e ti. Nuk ka të drejt ai të harxhon pasurin e ti në gjëra që i sjellin dëmat ti. Andaj, ulemat kur flasin për duhanin, për shembull, pse thënë që është haram? Se është përveç do më thonë që ta dëmton shëndetin, plus ta dëmton pasurin.
Andaj ajo që të dëmton shëndetin edhe pasurin, nuk ka të drejt muslimonit të konsumon. E mës flasin për alkoholin, e mës flasin për drogën, e kështu më rath. Dhe shikoni sa është Allahu i kujdeshëm për ty, sa është i mëshirshëm ndaj ty. Mundohet në mënyrë direkte apo indirekte me dhonë një jetë të shëndetshme, një jetë të mirë. Nëse ti e kupton këtë gjë dhe jeton si pas saj. Sikur se tha, do të kjo është urdhë, andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, do ky zjarmi është armiku juaj, andaj fikni atë kur të bini në gjuhë. Ulemat kanë thonë se kjo është urdhër dhe urdhëri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam rezulton që të bëhet ajo detyrë obligim. Por disa ulemat kanë thonë që do të kjo është urdhëm, por do thot nga jeta e përditshme e muslimanëve në atë kohë është kuptuar se nuk është urdhër strikt, por është e pëlqyeshme, është sunet, është vepër e mirë që të fikët zjarmi kur vim në gjumë, por nuk është farz. Andaj, do më thonë, si pas nevojës, njëri ju mundët që ta shef, do më thonë, se si e përdor. Edhepse Imam Ibn Hazmi, rahimullahu ta'ala, ka thonë që jo, haram është me pas zjarmin kalt natën, dhe duhet ai me fikë, dhe nëse nuk e fikë bën gjuna, po shumit se ulema ka thonë që është sunet dhe është me kru, nëse ka nevojë, do më thonë, dhe kontrollohet situata dhe nuk pason, do më thonë, nuk shkakton sigurisht dam, atëherë nuk prish, po nëse ai e man koftorin dhes edhe natën për nevojë. Gjithashtu, në këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dalin shesh do të urdhrat e pejgamberit ashtu si një mënyrë e komunikimit me muslimanët. Dhe nga kjo e marrin domethënë mësimin kryesor në jetë se edhe raportet e hoxhës me xhamatin ose raportet e të diturit me ata që nuk din, mund ketë edhe urdhra. Dhe se gjemati muslimanve duhet edukohet edhe tjetë i gatshëm me pranu edhe urdhra në jetën e ti për gjërat që i sjellin dobi ati në dynjë edhe në ahiret. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhon muslimanin këtë rast që të kujdeset për pasurinë e tij. Shikoni, për pasurinë e tij, dikush ka thënë, çka përzihesh, çka duhet, e djegi unë. Nuk është ashtu. Nuk është, nëse flasim na për urtësi, për mençuri, atëherë ti duhesh të kujdesesh për pasurinë tënde. Dhe nuk i të drejtë të harxhosh në gjëra që i sjellin dobi. Andaj argumentet fetare të shumta që flasin për mos më bë israf, masraf, për mos më harxhu pasurinë në gjëra të panevojshme dhe të padobishme. Dhe kjo hadith që thotë fikë zjarrin pse se mund ta djegësh shtëpin, ose hadithi tjetër ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa innal fuwaisiqata rubbama jarrat al fatila fa ahraqat al ahl al bayt. Se ka mundësi miu ta merr një krande, ajo është për shembull e djegur me një on, gatë me një on, edhe ajo e merr atë krande dhe vendon vend tjetër dhe ajo e djeg shtëpin. Domthon urdhënon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përdor autoritetin e tij që ta ngrit nivelin e alarmit në familjet muslimane, sidomos dimrit, që mos bëhen sebeb ata vet me dorën e vet të djegin shtëpinë e vet. Dhe kjo ka ndodhur për shembull në forma të ndryshme, ose pi zjarmit, ose pe instalimit elektrik dhe janë djeg shtëpia. Po shtëpia shkon e vjen, ama janë mbyt edhe njerëz. Dhe për këtë shkak do të muslimani duhet me kon i vëmendshëm, edhe i kujdesshëm edhe në këtë drejtim. Gjithashtu, prepsimeve dhe porosive që i marrim nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është, do thotë, që manifestohet dhëmshuria e madhe e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj umetit të tij, gjë për të cilën Allahu subhanahu wa taala në Kur'an thotë: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim." Juve
ju erdhi pejgamberi nga vetja juaj, nga mesi juaj, që i dhem ati ajo që ju vuani, kujdeset për ju dhe është i mëshirshëm dhe i butë për besimtarët. Shikoni, çfarë epitete, çfarë cilësi ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Njeri nga mesi juaj, i dhem ati i vjen rand, ajo që i ndodh juve për të këshijave, i kujdeshëm për ju, mundohet që t'ua tregon çdo gjë që mund t'ju bandam dhe t'ju tregon çdo gjë që ju sjell dobi. Dhe i mëshirshëm e i butë ndaj besimtarve, të cilët mund me gabu, mujnë, në më thonë, me rëshit, por për sëri për nga meri së Allahu a.s. i thët ata në kherë edhe në të mira. Andaj, ki kujdesi për nga meri së Allahu a.s. për udhëzimin e tyre dhe për sjellin e dobive të dynjas dhe të ahiretit tek ata. Dhe kështu, në më qenë, logika e muslimonit. Ashtu si që ka qenë, sjellin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kujdesemi, çdo herë, rrethit ku na gjindemi, gravitojmë, jetojmë, të mundohemi që të sjellim udhëzim dhe dobi të dynjas dhe të ahiretit. Pa marrë parasysh si ai sillet me ne, si ai vepron me ne, si ai planifikon kundër nesh, na duhet të jemi ata që vazhdimisht punojmë pa u lodh për udhëzimin e njerëzimit dhe sjelljen e të mirave atyre në dynjë edhe në ahiret. Dhe normalisht kur e shef njeriu kujdesin tan për udhëzimin e tij, për t'i bërë mirë atij, një herë, dy herë, tre herë, pa dyshim se ai në fund ka me pranu ftesën tonë dhe do t'i kthehet udhës Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu për mësimeve dhe porosive, që është do thot edhe do thot drejt për drejti flet hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam për te, është kujdesi, syqeltësia. Muslimoni nuk është gafil, nuk është ishkujdesu, do të më konë syqel, do të më konë i kujdeshëm, i vëmendshëm. Sot elhamdulillah Allahut, me zhvillimin teknologjik, kjo gjë është e lehtë. Dhe që nëse ti jeton në një ambient ku zullumi është përhap, vjedhja është përhap, hilja është përhap, ti duhesh me ndërmarr masa dhe me marr hapa për të rujt mallin tënd, duke përdorë të gjitha mjetet bashkëkohore teknologjike të ruajtjes, si që janë sistemi i alarmit, video mbikëqyrja, edhe forma tjera që ka. E tash, kjo është për sebepit. Andajti, nëse nuk erun mallin tanë dhe dvillet, ki edhe ti e fajt. Se ti për edin se për jeton më një ambient ku njerëzit kanë frikë Zotin. Më një ambient ku njerëzit do të kanë varfëni dhe bëha sebep varfënia, aj mu bëha i dutë, me dvjedhë. E te i ruje pasurin tonë. Jeton më një vend ku shteti se nimon atë që i bëha zullum, por i nimon zullum qarit. Për shembull, bën koalicion me hajdutin kundër ati që mundohet me djesë me fiturit s'kën e vetë. Kër e din ditë që jeton të rrethon, atëre sigurojmë odin ta, në kuptimin dhe dhëtë e mjetëve teknologjike për të arrujtë mallin tanë. Sistemi alarmimi, se kurse thamë, video në bëkqyri, a kështu më rafë. Pse se, nëse ndodhë dhe se të shka, të kemë ose bëjpër. Atër nuk t'i e këtë djekë. Edhe, i kemë shetë Allahu të gjelalë, atër, nëse ndodhë dhe një fatkesi, i banë lutjet që në kam supe nga meri së Allahu a.s.m., e Allahu, inshallah, e kompenzon atë damë me herë. Ama ti, nëse nuk e ruan, nuk kujdese që për te, ki edhe ti faj, ki edhe ti përgjësi fetarish për flasë. Andaj ju e dini rastin, kur edhe e beduini në gjamit për nga meri sallallahu alaihi wasallam me deve në ti, edhe e latë të zgjidhën, e tha me qka edhe tha me deve, ku e ki, tha e lashtë në hymi gjamis, a e ki lidhjo,
Se tha i kam fshet Allahut. Tha shko lidhe pasem fshet i Allah. Edhe ti që ki dyqanin, e ki mallin, e ki shtëpin, ki pasuri, kujdesu ruja atë pasuri. Pse? Se nëse mund me ndodhë një dam, edhe ti nuk mund është me thonë vëllekum lënë Allahit amanet. Se Allahut ka dhonë mend, edhe Allahut u ka dhonë njerëzve dhe më dhonë mend që kanë prodhu mënyra dhe të sigurimit pasurisë edhe të mallë. Dhe pra çak, edhe ti si musliman ruje atë pasurisë. Thotë Allahu dhe ja hëllëdhina amanu, khudhu hidhërakum, o ju besimtar, jeni të vëmendshëm dhe të kujdesshëm. Njëtë. Kjo ajet normalisht është për në luft. Por ulemat kanë thonë që gjëherë njeriu duhet tjetë i vëmendshëm, i përgaditur që të ruhet prej të këqijave. Kuta që i vinë. Je i vëmendshëm, do të je i përgaditur që të ballafaqohesh, që të mbrohesh prej të këqijave me cilët ti mund të ballafaqohesh në jetën tënde. Andaj ulemat kanë thonë dhe në këtë ajet ka argument se njeriu duhet zakonisht të merë në konsiderat dhe të veprat ose gjërat që e mbrojnë atë nga ndonjë e keqe apo ndonjë sherr që mund t'i vinë atij në jetën e tij. Dhe për këtyre thot për shemb puna e zjarmit i cin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e emërtoi armik. Tha ky zjarm është armiki juaj. Andaj ruju pe ti si kushtë pe armikun. Edhe për para populli unë ka thonë me zjarm edhe me uj nuk luhet. Me zjarm edhe me uj nuk luhet se kanë mundësi me të bot dame të mëdhaja që ti smunësh me kontrolu pase atë dam. Edhe kjo është e sakt edhe është e vërtit. Gjithashtu prej për shembull tani prej rregullave bashkore që i ka mbosë, se për shembull çdo vetur duhet me pas atë bombolën që themi na bocën e zjarfiksit. Pse? Se nëse ndodhë një dhezje me pas mundësit me e fik. Objektet publike, pra që akë të më dhëtë të shpeshtu në rrasin, është mirë edhe në gjami. Se gjamia të skam, për shemë në asje, ma. Nuk është keqë, për shemë, me pas një ose dy, asje i bombola, boca, të më dhoja, zjarfiksi që zotin arrujt. Zdijet, ka mundësi me ndodhë diçka, e spaku e ki një mjet që ndimon për me fikë zjarmin. Sepse nga përvoja ka ndodhë shpesh, do një shtëpi që është djegë, ti ke desh me ndërhy, me fik, s'ki pas me qka. Ti ke përdor ujin, a uji ka njerë zjarmi kërë është i madhë, vese ndimon zjarmi, nuk e fik. A më kur të kishë, dhe më thonë mjetë, atërë, let e ki, dhe më thonë, për mi fik, ato zjarme që dalin, dhe më thonë, në vendet ku na qërkullojmë qëtë, ato gjamia tona, shtëpia tona, dhe më thonë, vendet ku na punojmë, jetëm e kështu më rath. Andaj, si ku se përmendëm më herët, Allahu subhanahu wa ta'ala, në lidhje me këtë djela që thotë, wala tul ku bi ajdikum i le tehlu këti, mos e hudhni vetë vetën tuaj në shkatri me duart e juaja. Allahu të ka dhonë shëndetin, ka dhonë mendjen, ka dhonë pasurin, ruja atë. Mos e dëmto, dhe mos të ajo dikush të dëmton atë. Gjithashtu, prej mësimeve të parosive nga kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, den shesh, kujdesi i madh, që e për islami ruajtjes së shpirtit dhe pasuris. Edhe këtu, nëse të që binë se islami është fej superiore, që nuk ka ideologi, nuk ka sistem, nuk ka filozofi, që mund t'i afrohet regullat të islami. Mundohet maksimalisht me të ruajtë edhe shpirtin tanë, por edhe pasurin tanë. Edhe kjo është për objektivave të mëdha të shëriatit. Andë shëriati islam, që kësot kur përmendet si term, u rënqethet trupi disa njerëzve për tutës, frigës, ka ardhë për ti siguru 5 gjëra njerëzimit. E para, për që siguru fenë, që është elementi kryesor për të cilë Allah ka kryu njerëzit. Për që siguru mendjen e ti, për që siguru dhe më thonë, shëndetin e ti, pasurin e ti, lirin e ti, këtë në gjëra që të ndimojnë ty një jetën tonë e ti eshtë tamam njeri me plot kuptimin e fjallës. Të kesh
atë nderimin që e meriton si njeri. Ama nëse ti nuk i përfill rregullat e Kur'anit dhe Sunetit, normalisht se do të kesh telashe dhe vështirësi në do të thotë fitimin e këtyre smirave. Andaj Allahu subhanahu wa taala u drejtohet besimtarëve dhe u tregon se pasuria që është komponent e jetës së dunjos dhe stolisjes së jetës së dunjos, besimtari duhet kujdeset për të dhe nuk ka të drejtë ta harxhon ose ta dedh atë ku nuk ban, dhe thot el malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Pasuria dhe fëmijët janë stolisja e jetës së dunjos, edhe pse veprat e mira dhe të mbetura janë më të mira dhe sjellin shpërlime më të mëdha te Allahu subhanahu wa taala. Andaj pasuria është për gjëra që ndihmon besimtarin në realizimin e adhurimeve ndaj Allahut subhanahu wa taala, është begati e Allahut, dhe pra shkak muslimani duhet kujdeset për të dhe ta shfrytëzon në gjëra që bëhen sebeb për fitu kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. Dhe është siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fadullahi yutihi men yasha, është dhunti e Allahut, i jep Allahu kujdon ai, në tregimin e garave që bënin sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të pasurit edhe të varfurit. Dhe u përmend puna e dhikrit, filluan të bëjnë të varfurit, e mësuan këtë gjë edhe të pasurit, e pastaj u ankuan të varfurit, ja rasulullah, na bënim dhikr, edhe ata po bëjnë dhikr, ata kanë pasuri me dhënë sadaka e na s'kemi, tha, dhalika ka fadlullahi yutihi men yasha, kjo është begati i dhunti e Allahut, i jep Allahu kujdon ai. Pra edhe kjo hadith, sikur se të shumë hadithet tjera, janë mësim konkret për besimtar në jetin e ti, andaj neve në mejtët që ti kemi parasysh të mësimet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të fitu udhëzim në jetë dhe për të fitu bereqet në jetën tonë, duke e lidhë vetë vetën dhe mendjen tonë me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahun e lusim në ebdi të dobishme dhe veprat mira, që të në mëson vazhdimisht ta kemi mësues dhe udhërëfyës një të ndonë për nga mejrin sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahun e lusim që ashtu si kurse kalujem qastet të kanëshme të bukura me adithit e për nga mejrin sallallahu alaihi wasallam, në dunja në mundësën Allahu kalujem qastet edhe ma kanëshme edhe ma të bukura në hiret me vetë për nga mejrin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala muhammedin, wa akhru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. يخشاه يوم القصاص ومن عليه بلطف ومقعد غير قاصي يا واهب الفضل جازلا لطائر